Edhe kemi accessible, Okej. Dëshirojmë që ta dërgojmë mesazhin se me Kurtin edhe me Vetëvendosjen gjatë këtyre 6-7 vjetëve të fundit, Kosova nga një terr energjetik që e kanë majt, po kalon në terr politik. Ajo që e kemi tepër qartë është se mesazhi edhe simbolika e thëngjillit e qymyrit të Kosovës është se Kosova edhe ma tutje po flen mbi qymyr, po rryma nuk prodhohet këtu dhe dini që edhe një prej pikave kryesore të ofertës 6 pikëshe të Aleancës lidhet me termocentralin e ri të Kosovës që duhet bëhet dhe është e qartë që gjatë këtyre vjetëve rreth 1 milion euro janë ble rrymë në Serbi e vende tjera, e prej kësaj ka përfitu askush tjetër përpos mafias energjetike. Në kohët e fundit, po shohim që punëtorët cilët e humbin jetën bashkë duke nxjerrë këtë qymyr për popullin e Kosovës dhe nuk ka përgjegjësi as politike, as menaxheriale. Ja, faleminderit shumë.